Medina shkjau nga Kavaja dhe Roald Gishta nga Korça janë shpalur Miss dhe Mr. Children Albania. Ishin pikërisht këta dy bukurosh që morën vlerësimin maksimal nga juria dhe u kurorzuan si fëmijët më të bukur të garës së spektaklit Miss dhe Mr. Children Albania. Agjencia e spektakleve Albania Event Production me producente shkrimtaren dhe gazetaren Irena Vreto nën organizimin dhe skenarin e Albana Çakshirit zgjodhën pikërisht qytetin bregdetar të Durrësit dhe skenën e Teatrit Aleksandër Mojsiu për të zhvilluar këtë event kombëtar. Jo pa qëllim ishte zgjedhur që ky spektakël kaq i bukur të organizojë pikërisht në festën ndërkombëtare të fëmijëve, pra në 1 qershor. Albana Çakshiri, skenaristja dhe organizatorja e spektaklit, pasi ka mbyllur me sukses dhe plot emocion eventin, është shprehur. Ishte evenimenti kombëtar ashtu si e kishim premtuar. Ne zhvilluam në 1 qershor në ditën ndërkombëtare të fëmijëve eventin Miss dhe Mr. Children Albania 2015, një eveniment që vjen për herë të parë në Shqipëri, që organizohet nga Albania Event Production, një agjenci e njohur e spektakleve në fushën e bukurisë, por njëkohësisht me dua të falenderoj në mënyrë speciale producenten e këtij evenimenti, gazetaren dhe shkrimtaren e njohur zonjën Irena Vreto, gjithë stafin që ka punuar për të mundësuar këtë spektakël, edhe gjithë njerëzit që kanë mbështetur, prindrit, fëmijët, konkurrentët, kanë qenë të jashtëzakonshëm, kanë ardhur nga 15 qytete ndryshme të Shqipërisë për të përfaqësuar qytetet e tyre nga Maqedonia e Kosova. Falenderoj dhe ju në mënyrë të veçantë televizionin tuaj për suportin. Në garë ishin plot 70 fëmijë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë. Performanca e tyre në skenë ishte aq e bukur dhe emocionuese, saqë dhuroi tek publiku duartrokitje pafund. Por si janë ndier dy fituesit e kurorës së bukurisë? Në shumë emocionuar, nuk me mërë të mëndja, sepse janë shumë fëmi, jo vetëm mund. Edhe pse unë e fitova, së thosë të tjerët janë të bukur. Ndjem shumë emocionuar, shumë i lumtur, sepse nuk e prisja diçka të tillë. Në këtë spektakël udhan edhe plot çmime të tjera, të cilët inkurajuan edhe më shumë fëmijët pjesëmarrës, pasi ata të gjithë janë fitues dhe të bukur. Unë për çmimin që mora ndjem shumë krenar dhe këtë çmim e kam fituar me mund dhe të gjithë njerëzve që na shikojnë tani do t'i thoja të ngulin këmbë për gjërat e mira. Po, jam shumë i lumtur. Lumtur që publiku më zgjolli mua. Jam isha shumë e emocionuar dhe s'mendoja se do ta fitoja kurrën. Jam shumë e gëzuar sigurisht, sepse kam marrë dy çmime dhe nuk i mendoja fare se do t'i merrja. Të gjithë ato që nuk fituan, gjithsesi nuk ka problemi, se thjesht një event i vogël për fëmijë. Dhe ju uroj dhe i them që bukuria më e madhe është ajo që kemi brenda nesh dhe jo jashtë nesh. Por në fund do të ishte juria e cila kishte në përbërje të saj emra të njohur nga politika, arti dhe sporti, të cilët dhanë edhe vlerësimet e tyre për fituesit. Fituesit e këtij eventi do të përfaqësojnë Shqipërinë në një kompeticion ndërkombëtar bukurie, i cili do të mbahet në Bullgari në fund të muajit qershor.